Një automjet i tipit trailer është përfshirë sot paradite në një aksident të rrezikshëm në autostradën Durrës-Tiranë, por fatmirësisht pa pasoja në njerëz apo dëme të tjera materiale. Aksidenti ka ndodhur në autostradë në afërsi të mbikalimit të Shkozetit. Sipas burimeve policore, në vendngjarje drejtuesi i trailerit, për arsye që ende janë duke u hetuar, ka humbur kontrollin e automjetit dhe është përplasur me trafik ndarëse në autostradës. Vetë traileri ka pësuar dëme të shumta, ndërkohë që për një periudhë kohe ai ka mbetur në mes të rrugës, duke bllokuar tërësisht lëvizjen në njërin katë të autostradës. Përfaq vendosja e trafik ndarëse, duke bllokuar gjysmën e krahut tjetër të autostradës, nuk ka sjell pasoja. Në momentin e aksidentit, në afërsi të vendit të ngjarjes, në rrugë nuk ka patur automjete të tjera, duke shmangur kështu pasojat e tjera më të mëdha. Drejtuesi i trailerit ka pësuar shembje të ndryshme trupore, por jo dëmtime të rënda. Pranë vendit të aksidentit kanë shkuar ekipet e policisë rrugore, të cilat krahas largimit të trailerit nga rruga, kanë ndihmuar në kthimin e trafikut në normalitet.